gjithë thosh, me kongë tua jo më rritë. Dhe rritunë në për lufta. Në Kosovë i përkrahun gjithmonë dhe maksimalisht. Kush ta fiton tenderin, a i neve duhet me narru me në tlak, se bol në karru Albinin e të terun. Mundo çdo kush më ndihmue ka për mendimin tëm pak shoqata do të jetë më shumë. I kanë nga Kosova, posa dashurova, jeri un guta, un guta. Me sytë me të bo, o kejtë botën e kisha bo. Lot një meter e të dhe. Ja, a jetë ditë që në paske po. Shka ke bo? Për të jetë të kërkua një kriminell. Pa qoj le zjetin e kokur të hërpat.